Mirë ngjese. Sot do të shikojmë në mësuesëm temën stilet e gjuhës letrare shqipe. Është një temë nga kompetenca njohuri gjuhësore. Dhe në fund të trajtimit të kësaj teme ju do të jeni në gjendje të dalloni vepra të ndryshme nga njëra tjetra për sa i përket tërësisë së mjeteve që ato përdorin për të përcuar mesazhet e tyre. Tërësia e këtyre mjeteve gjuhësore të zgjedhura dhe përdorura në fusha të ndryshme të veprimtarisë njerëzore, në përfshirë veprimtarinë shoqërore, shtetërore, ekonomike, kulturore e të tjera, përbën stilin e një vepre. Katër janë stilet që u përkasin fushave të mësipërme. 1. Stili i letërsisë artistike. 2. Stili tekniko-shkencor. 3. Stili politiko-shoqëror dhe 4. Stili administrativo-juridik. Do t'i shikojmë me radhë se cilin nga këto stile nisur për nga veçoritë e tyre, pra për nga veçoritë që kanë se cili stil. Të 4 stilet dallojnë njërin nga tjetri për nga përmbajtja, për nga fusha e veprimtarisë së cilës i përkasin, një stil mund t'i përkasë fushës së shkencës, tjetri i përket publicistikës, një tjetër letërsisë të tjera, si dhe nga mjetet gjuhësore karakteristike për secilin prej tyre. Tani shikoj me radhë secilin nga stilet. Fillimisht mësuesi do t'ju lexojë një poezi të njohur prej jush, një fragment shumë të shkurtër në fakt të saj, dhe më njëherë pas saj do të kalojmë tek stili i parë, pra stili letërsisë artistike. Poezia është e njohur prej jush. Kur gjë s'qenka, kur gjë, si e kemi lënë një herë unë e lami, as lugu i helmit, as hijet bregut mollës, ku mollët vetë që kujtonim të kuqe, e na kuqeshin faqet gjithë verën e lume, as mrizit dhe gbig mes cilave rrinte dielli në 12:05, kur gjë s'qenka, kur gjë, as ai zjarr i madh që rashi mbar e na e fiku. Dhe poezia vazhdon, ju e dini. Ky fragment i kësaj poezie të njohur prej jush të Azem Shkrelit me titull Bregu i Mollës është një fragment pra i cili i përket stilit të letërsisë artistike. Por nga veçoritë, stili i letërsisë artistike është gjuha e veprave letrare, pra e veprave në poezi dhe në prozë. Në stilin e letërsisë artistike përdoret gjuha e figurshme, pra vëmre dendur të përdorura figurat letrare, mali hesht për shembull. Përdoren ndendur mbi emrat, sepse kemi të bëjmë përshkrime, për shumbull, dielli i artë, mëngjesi i qeshur, e të tjera, po kështu kemi të përdorura fjalë dhe shprehje popullore, të cilat përdoren si të tilla për të karakterizuar personazhet dhe për ta bërë sa më të gjallë mënyrën e të shprehurit në këto vepra. Përdoren fjalit përbëra, fjalit thjeshta dhe të përbëra të shumta, fjali pa lidhsa, fjali pa folje, fjali si pas synimit të thënjes, të mos në dialog, pra me pak fjalë, në stilin e letërsisë artistike, vihet re një larmishmëri fjalish. Pra, në vijat përgjithshme, këto janë veçoritë e stilit të letërsisë artistike. Stili i dytë është stili tekniko-shkencor. Por ta ilustruar, mësuesja po ju lexoj një tjetër fragment me veçoritë dhe karakteristikat e tij. Bakri nuk vepron me acidin sulfurik të holluar. Për të përftuar sulfat bakri, duhet që acidi sulfurik i holluar të veproj me oksidin e bakrit. Ky oksid sillet si bazë dhe është i patretshëm në ujë. Pra, ju vini re që në këto tre fjali që mësuesja ju lexova, kemi të përdorur një gjuhë krejt tjetër nga gjuha e mëparshme e përdorur në këtë vepër, në veprën artistike, pra në poezi, dhe terma të cilët janë karakteristikë, si që vutre e pra të fushës së kimis. Stili tekniko-shkencor karakterizohet nga këto veçori. Është gjuha e veprave, e artikujve dhe e studimeve të shumë të shkencor. Përdoren terma, si pas fushës së shkencës, pra, fragmenti që unë lexova kishte të bënte me kimin, por si të tillë kemi fragmenti që më falni, terma të fizikës, të gjeografisë, mekanikës e të tjera. Përdoren shumë trajtat foliore pavetore, për shembull dihet, lejohet e të tjera. Fjalët përdoren me kuptim të drejtpërdrejtë dhe kjo është shumë e rëndësishme,
në stet në stilin e letërsisë artistike kishim përdorur fjalë me kuptim të figurshëm, në stilin tekniko-shkencor fjalët përdoren vetëm me kuptim të drejtë për drejtë. Përdoren dendur emrat prej foljor me prapashtesat il dhe je, për shembull fjala burim, veprim, ndërlidhje e të tjera, dhe gjenden të përdorur shumë shprehje parafjalore dhe lidhëzore, për shkak të, në lidhje me, e të tjera, o të cilat janë pjesë përbërëse e fjalive të përdorura në këtë stil. Stili i tretë është ai politiko-shoqëror. Edhe për të ilustruar këtë stil, më susja po ju lexoj një fragment shumë të shkurtër. Objektivi kryesor i strategjisë kombëtare për cilësinë e ajrit të mjedisit është përmirësimi i cilësisë së ajrit në Shqipëri për një periudhë afatgjatë. Gjë kjo që ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë në përfitime të rëndësishme për cilësinë e jetës dhe mbrojtjen e mjedisit. Si veçori kryesore të stilit politiko-shoqëror, mund të përmendim. Është gjuha e veprave politike, e gazetave apo revistave, e fjalimeve të ndryshme, e bisedave të ndryshme politike, e të tjera. Ky stil, pra stili politiko-shoqëror, përmban fjalit përbëra me bashkërënditje dhe nënrënditje të lojeve të ndryshme. Fjalë dhe shprejhje të leksikut politiko-shoqëror, si që mund tjenë për shëmbull të drejta njërzore, liria, demokracia, e të tjera. Përmban fjalë dhe shprehje me kuptim të drejt për drejt, por edhe të figurëshëm. Sidomos kur gjuha e fjalimeve politike kërkon të ndikoj drejt për drejt në vetdijen e dëgjuesve apo shikuesve të tyre. Përdoren shprehje standarde, të tilla si është e qartë, mësohet nga, e të tjera, dhe po kështu edhe në këtë stil kemi të përdorur emrat prej foljor me prapashtesat im dhe je. Dhe për të kaluar në stilin e fundit, në stilin e katërt, pra, i cili është stili administrativo-juridik, po ju sjell të tjetër ilustrim. Udhëzues për mësimin në kushtet e shtëpisë për shkak të situatës së krijuar nga përhapja e virusit COVID-19. Në zbatim të nenit 102 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të nenit 26 të ligjit numër 69 fraksion 2012, datë 21/6/2012 për sistemin arsimor para universitar në Republikën e Shqipërisë, të urdhrit të Ministrisë Arsimit, Sportit dhe Rinisë numër 591 datë 9/3/2020 për ndërprerjen e procesit mësimor në të gjitha institucionet arsimore publike dhe jo publike, më poshtë jepen disa udhëzime në lidhje me mësimin në kushtet e shtëpisë. Ky është fragmenti pra për të ilustruar stilin e fundit atë administrativo-juridik. Ky stil ka si veçoritë të tijat, së pari është gjuha e dokumenteve zyrtare, e kushtetutës dhe e ligjeve të shtetit. Në këtë stil, përdoren shprehje karakteristike të ligjërimit librar, të tilla si që janë duke marë parasysh se, është rregull që, si rrjedhoi e të tjera. Gjithashtu ky stil përmban fjalë dhe shprehje me kuptim të drejtë për drejtë. A mendoni nëse në një udhëzues ligjor për shkak do të kishte fjalë të përdorura me kuptim të figurshëm dhe interpretimi i tij do të ishte krejtësisht i ndryshëm. Fjalë dhe terma ndërkombëtar, për shembull, notë zyrtare, fjalë të gjata të llojeve të ndryshme dhe strukturë të veçantë nis me pika dhe nën pika si momenti që më se i lexova. Në vijë të përgjithshme, pra këto janë veçoritë dhe karakteristikat për secilin nga stilet, për stilin letërsisë artistike, tekniko-shkencor, politiko-shoqëror dhe administrativo-juridik. E rëndësishme është që ju të jeni në gjendje të dalloni nëse një fragment i caktuar është shkëputur nga një stil i tillë apo nga një fushë veprimtarie e tillë, apo nga një tjetër. Si do ta bëjmë këtë? Nisur pra vetëm nga mjetet që mësuesja ju lexova dhe ju lestova në fillim pra, nisur nga përmbajtja, nga mjetet gjuhësore dhe nga fusha e veprimtarisë në së cilës këto stile i përkasin. Pasi ta lexoni me kujdes mësimin e ditës në faqen 298 dhe 209, më falni 296 dhe 297, do të kaloni në pjesën e ushtrimeve,
në faqen 298 dhe do të keni si detyrë shtëpie, pra vetëm si detyrë shtëpie, pjesën e detyrës mësueses do të sillni ta shikoj. Ushtrimi numër 6, i cili ju udhëzon të gjeni nga një tekst për çdo stil. Pra secili prej jush do të gjejë një tekst të shkurtër, shumë të shkurtër, si ai që mësuesja ju lexova, por e rëndësishme është të më thoni dhe do të citoni se nga është shkëputur ky tekst që po mësillni. Punë të mbarë.